الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلوات وسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Falënderimet dhe lavdërimet i takojmë vetëm Allahut të Gjeleshanuhu, i cili është sënduës, krijuës, i pari dhe i fundit. Falënderimet dhe lavdërimet i takojmë vetëm Allahut të Gjeleshanuhu, i cili na bëri pjesëtar të kësaj feje të pastër që është Islami dhe që neve në mundësoj që përsëri të arrijmë muajin e shenjtë Ramazanit me agjërim. Ndërsa salavatet më të mira, më të bukura, më të dashura dhe më të përzemërta, ja dërgojmë krijesës më të dashur dhe më të dalluar tek Allahu Gjeleshanuhu, i cili pa dyshim se ka qenë Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam. Pejgamberi fundit, por me peshë tek Allahu Gjeleshanuhu, është i pari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatia e Allahut të Gjeleshanuhu qofshin mbi të gjithë ne. Të dashur shikues, çdo gjë të cilën ne e posedojmë në jetën tonë është vetëm se një premiresive të shumta që Allahu Gjeleshanuhu neve na ka dhuruar në jetë. Dhe në qoftë se neve ndokush do të na kishte pyetur se a do të mund që t'i numëronim të gjitha mirësit, të gjitha begatit që Allahu Gjeleshanuhu ja ka dhuruar njerëzimit, përgjigja do të ishte jo. Sepse ne nuk kemi një shifër të caktuar, ne nuk kemi një numër të caktuar, që do t'i numëronte të gjitha mirësit dhe të gjitha begatit që Allahu Gjeleshanuhu ja ka dhuruar njeriut në jetën e kësaj bote. Në lidhje me këtë, ne kemi edhe ajetin e 18 në surën An-Nahl, ku Allahu Gjeleshanuhu neve në drejtohet dhe në thot, Bismillahirrahmanirrahim, wa in të uddu ni'met Allahi la tuhsuha, inna Allahe le gafurur rahim. Dhe në qoftë se ju përpiqeni që ti numëroni të gjitha dhuntit, të mirat e Allahu të Gjeleshanuhu, nuk do të mund të që ti numëroni. Me të vërtet, Allahu është që falë shumë dhe është shumë mëshiruës. Pra në lidhje me këtë, edhe Ramazani është një prej mirësive të shumta që Allahu Gjeleshanuhu ja ka dhuruar njeriut, pra njerëzimit. Pra po ashtu edhe muaji i shenjtë Ramazanit është edhe një amanet për neve. Dhe po ashtu në qoftë se neve ndokush do të na jepte një amanet, ndonjë familjar, ndonjë mik, ndonjë shok i yni, atëherë ne do të mundohemi që këtë amanet të krinim dhe të bënim në punën dhe edhe në mënyrën më të mirë. Pra kjo kështu duhet që të jetë edhe në muajin e Ramazanit. Vetëm se ne të dalim para Allahut të Gjeleshanuhu me një agjërim të pranuar dhe ja kur ne të dalim para Allahut të Gjeleshanuhu në ditën e gjikimit me një agjërim të refuzuar. Pra ne duhet që këtë Ramazan, këtë agjërim, të agjërojmë ashtu siç dëshiron Allahu Gjeleshanuhu në mënyrë që ne të dalim faqebardh dhe me një agjërim të pranuar para Allahu Gjeleshanuhu. Dhe në lidhje me këtë, kur dietarët kanë folur në lidhje me agjërimin, atëherë ne e kemi edhe mendimin e dietarëve ku ata agjërimin e kanë ndajtur në tri pjesë. Pra agjërimi i njerëzve të zakonshëm, agjerimi i njerëzve të dalluar dhe agjerimi i njerëzve të jetë të dalluar ose shumë të dalluar. Pra agjerimi i njerëzve të zakonshëm është kur ata largohen nga haja, nga pija dhe nga marrëdhëniet intime mes bashkëshortit dhe bashkëshortës për një kohë të caktuar. Pra prej imsakut deri në thirrjen e ezanit të akshamit. Ndërsa agjerimi i njerëzve të dalluar është kur ata i japin agjerim edhe veshëve të tyre, edhe syve të tyre, edhe gojës të tyre. Pra, cili është agjerimi i syrit, cili është agjerimi i veshit, dhe cili është agjerimi i gojës. Agjerimi i veshit është kur ne duhet të që të largohemi nga fashëthemet, agjerimi i syrit është që ne të mos shikojmë në gjërat e ndaluara, të mos shikojmë në harame, agjerimi i gojës është që ne të mos i përgojëm njerëzit dhe të largohemi nga fjalet e ndyta. Ndërsa në lidhje me pjesën e tretë,
rreth agjerimit është se ata japin agjerim edhe zemrës së tyre ose shpirtit të tyre, që do të thotë se ata largohen nga veset e këqija dhe nga mendimet e këqija. Pra po ashtu nga gjithë kjo që ne përmendëm deri më tani, ne e shohim se qëllimi i agjerimit të muajit të shenjtë të Ramazanit nuk është që ne të largohemi vetëm nga haja, nga pija dhe nga marrëdhëniet intime mes bashkëshortit dhe bashkëshortës, por qëllimi final i Ramazanit, i agjerimit të muajit të shenjtë të Ramazanit, është që ne të arrijmë devotshmërinë, që ne të bëhemi të devotshëm. Ku edhe Allahu xhaleshanu thot: "La'allakum tattaqun", në mënyrë që ju të bëheni të devotshëm. Në lidhje me këtë, ne kemi edhe hadithin e Muhamedit a.s. i cili ka thënë se kush nuk largohet nga fjalet e dyta dhe nga punët e këqija, agjerimi i tij nuk do të ketë dobi tek Allahu xhaleshanu. Pra, si këshill e kësaj dite të agjerimit, le të jetë se agjerimi i muajit të shenjtë të Ramazanit është një mirësi për neve nga ana e Allahu Gjeleshanuhu, dhe ne për këtë mirësi duhet të që të kujdesemi në mënyrë që ne kur dhe të dalim para Allahu të Gjeleshanuhu në ditën e gjikimit të dalim faqebartë, pra me një agjerim të pranuar dhe ja me një agjerim të refuzuar, ndërsa këshilla tjetër e kësaj dite të agjerimit le të jetë se në qoftë se ne në Ramazanet para prake kemi agjeruar vetëm duke u larguar nga haja, nga pija dhe nga marrëdhëniet intime mes bashkëshortit dhe bashkëshortës, atëherë ne në këtë Ramazan duhet që të japim një ndryshim vetës tonë duke u larguar edhe nga fjalet të këqija edhe nga punët të këqija. Pra në fund e lusim Allahun Gjeleshanuhu që neve agjerimin tonë të na pranoj, lutjet tona të na pranoj, namazet tona të na pranoj dhe neve të na bëj nga banorët e xhenetit Firdaus. Amin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.